komisionin e mandateve dje. Jo, ndoqëm, Ne prisnim që të kërkojmë kishte qëri që kanë një raport, ashtu si që në fakt janë procedurat, raport që i kalohet parlamentit, po me sa duket kjo së ndodhi. Hymë bas 9 muaj gati që nga korriku, 8 muaj, 9 muaj gati që rinte pezu, dhe nuk bëm asnjë lloj produkti, pra de të entem, ka do pysni shefin se si do të funksiononte. Sultan, kështu që dete kjo pjesë, sa t'japi sultani që i ka kapur gjithë pushtetet, se këtu si më jemi, kemi cakoj që nuk jemi me Republikë Parlamentare, po jemi me Republikë Kryeministrore, unë mendoj që këtë të lovit do të vazhdoj. Nuk kanë interes absolutisht, për fatin e mirë shqiptare që kanë rrës spaku, që i ka dalë disa, ta qujem prokurorët spaku, i ka dalë jashtë duarve kryeministës, se ndryshe këtu do ishte, do të flisim gjithë, me, ose do të ishim gjithë me testa dhe pësest. Zoti Qureshi, sot nuk ka ndryshim të masës për ish kryeministrin Zotin Berisha. Ke një koment në lidhje me këtë? Pa tjetër që kam një koment, më duket në kushtet e absurdes kur konstatohet nga spaku ose çohet për gjykim Ilir Beqe që ka vjedhur, ka abuzuar me fondet publike, me rast konkret, pra për rast individual dhe sot është jashtë, dhe Zoti Berisha nga ana tjetër që presupozohet vazhdon me moshën që ka tjetë në arrest shpije. Ok, po të shanë ndryshoj, sepse masa para prake ka qenë ajo e detyrim paraqitje të mosdalje e shtetit. Nuk shikoj që mas kaq kohësh, mas 4 ose 5 muajsh, të paktën mos të ndryshoj të rikthenin masa detyrim paraqitje ose të lejonin të kthehen në kuvendin e Shqipërisë, por ata u kthyen dhe po ta shikosh edhe komisionit tim si do kthyen nga kërkesa për të lidhur Zoti Berisha vetëm e vetëm se kanë hallë se duan të djegin mandatin dhe ky është qëllimi vetëm. Ishte ironi tha zonja Gjylameti. Ishte ironi tha, ndoshta se kuptuat. Jo mirë. E, ironi, ironi ishte, po ku i ran lapsit ata pastaj se doli ironia mirë. Kështu që ironia nuk shkon. Unë mendoj që për një njerëz që është në të moshë 78 vjeçar që nuk ka dhe nuk mund të ndërhyjë sot në dokumentat e institucioneve ku e ka drejtuar para 12 vitesh, mendoj që është në kufijt e tepruarës, plus që ajo pjesa tjetër pastaj mos lejimit komunikimit është një dispozit që nga 2017 nuk ekziston më, kështu që SPAKU dënon me një dispozit të cilën nuk është brafuqi. Hajde gjej këtë. Zoti Qureshi. Pra,